molekulat biologjike të qelizës. Molekulat që gjenden brenda qelizës janë disa llojesh. Mund të përmendim karbohidratet, yndyrnat ose lipidet, proteinat dhe acidet nukleike. Molekulat e mëdha të qelizës që quhen makromolekula të qelizës. Do ta fillojmë shpjegimin me karbohidratet, që quhen ndryshe sheqerna. Cilët janë elementët kimik që bëjnë pjesë në molekulën e karbohidrateve? Vetë emri tregon karbohidrate, përmbajnë elementin karbon dhe dy elementët e ujit, hidra është uji, hidrogeni dhe oksigeni. Çfarë roli kanë karbohidratet në qelizë? Roli kryesor i tyre në qelizë është burim energjie. Qeliza i përdor ato si burim energjie për të kryer proceset jetësore të saj. Por në organizmat bimor, ne mund të themi që karbohidratet kanë edhe rol ndërtues, siç është rasti i celulozës në murin e qelizave bimore apo i kitinës në murin e qelizave të kërpudhave. Le të kalojmë tek monomerët e karbohidrateve. Monomerët e tyre quhen monosakaride. Sipas numrit të monomerëve, karbohidratet ne i ndajmë në tre grupe kryesore: monosakaride, disakaride dhe polisakaride. Tek monosakaridet, që janë dhe njësitë ndërtuese të karbohidrateve, futen glukoza, fruktoza, galaktoza, të cilat janë përbërje izomere, që do të thotë që kanë të njëjtën formulë molekulare, por formulë strukture të ndryshme. Formula molekulare e të tre këtyre përbërjeve është C6H12O6. Nëse karbohidratet do të kenë dy monosakaride, atëherë ato do të quhen disakaride. Ndër disakaridet përmendet sakaroza, sheqeri që ne ham, maltoza, që quhet ndryshe sheqeri i mollës, dhe laktoza, që quhet ndryshe sheqeri i qumshtit. Cilët janë monomerët që i ndërtojnë këto disakaride? Vetë emri tregon disakaride, që do të thotë që përbëhen nga dy monomer. Sakaroza përbëhet nga glukoza dhe fruktoza, që janë dy monomerët që ndërtojnë këto disakaride. Maltoza përbëhet nga glukozë dhe glukozë, pra nga dy molekula glukozë. Ndërsa laktoza përbëhet nga glukozë dhe galaktozë, që janë përsëri dy monomer. Edhe këto tre përbërje disakaridesh janë përbërje izomere, që kanë të njëjtën formulë molekulare, por formulë strukture të ndryshme. Le të kalojmë tek polisakaridet. Emri tregon që këto janë të ndërtuar nga shumë monosakaride. Ndër polisakaridet do të përmendim celulozën, amidonin, glikogjenin dhe kitinën. Çfarë roli kanë këto në qelizat e organizmave të gjana? Celuloza është një polisakarid me rol mbështetës që ndërton murin e qelizave bimore. Amidoni është një polisakarid me rol ushqyes, shërben si lëndë ushqimore rezervë në farat, në zhardhokët e bimëve, por edhe si burim energjie. Glikogjeni është lëndë ushqimore rezervë në qelizat shtazore, ku bëjnë pjesë dhe qelizat e njeriut. Kitina ka rol ndërtues, ndërton murin e qelizave kërpudhore. Pra, ndërsa celuloza dhe amidoni janë
polisacaride që gjenden në qelizat bimore, glikogjeni gjenden në qelizat shtazore, kitina në qelizat kërpudhore. Molekula të tjera me përmasa të mëdha në qeliz janë edhe yndyrnat ose lipidet, cilët janë elementët kimik që përmbajnë ato në molekulën e tyre. Elementët kimik të yndyrnave janë karboni, hidrogeni dhe oksigeni, por në molekulën e yndyrnave, ndryshe nga karbohidratet, përmbahet më tepër hidrogen. Roli i yndyrnave në qeliz dhe në organism. Yndyrnat shërbejnë si burim energjie, por kanë edhe rol ndërtues. Ato ndërtojnë membranën qelizore. Monomerët apo njësitë ndërtuese të yndyrnave janë acidet lyrore ose acide yndyrore dhe gliceroli. Llojet kryesore dhe më të përhapura të yndyrnave në organizmat e gjalla janë trigliceridet dhe fosfolipidet. Trigliceridet, tregon dhe emri, janë të ndërtuara nga tre molekula acide lyrore dhe një molekul glicerol. Roli trigliceridëve shërbejnë si burim energjie. Ndërsa, fosfolipidet, që janë dhe përbërës të membranës qelizore, ndërtohen nga dy molekula acide lyrore, një molekul glicerol dhe një grup fosfat. Prandaj, dhe kanë marë emrin fosfolipide. Fosfolipidet janë yndyrnat kryesore që kanë dy pjesë. Kanë një pjesë hidrofile, që ka aftësi të tërheqë ujin, dhe një pjesë hidrofobe që nuk ka aftësin për të tërhequr molekulat e ujit. Një tjetër lloj molekule biologjike me përmasa të mëdha në qeliz, që ne i quajmë makromolekula, janë proteinat, cilët janë elementët kimik që përmbajnë proteinat në molekulën e tyre. Elementët kimik janë karboni, hidrogeni, oksigeni, azoti dhe squfuri. Monomerët ose njësitë ndërtuese të proteinave janë aminoacidet. Struktura më e thjeshtë e një aminoacidi është kjo. Vetë emri aminoacide tregon që në këtë molekul ka dy grupe funksionore. Grupi aminik, NH2, dhe grupi karboksilik, COOH. Në molekulën e aminoacidit, në një atom karboni qëndror, janë lidhur dy grupet funksionore, grupi aminik NH2, grupi karboksilik COOH, një atom hidrogeni dhe një grup atomesh të tjera që quhet radikali dhe që shënohet me R. Radikali i jep specifikën aminoacidit e bën atë të veçantë nga aminoacidet e tjera, ndërkohë që grupi aminik dhe grupi karboksilik janë të njëjtë në të gjithë aminoacidet. Proteinat kanë shumë funksione në qeliz, por funksioni më kryesor i tyre është të shërbejnë si enzima. Ne dim që enzimat quhen ndryshe katalizator biologjik. Të gjitha enzimat janë proteina, por pohimi kundërt nuk është gjithmonë i vërtet. Jo të gjitha proteinat shërbejnë si enzima, por ato kanë dhe shumë funksione të tjera në qeliz. Një prej këtyre funksioneve është të shërbejnë si transportues të oksigjenit apo dhe dioksidit të karbonit, përmes proteinës hemoglobin që shënojmë me Hb. Hemoglobina e gjakut tonë apo dhe e kafshëve përmban oksigjenin, por ajo mund të lidhet dhe me një pjesë të dioksidit të karbonit, dhe roli i saj
është të transportoj oksigenin dhe gjitha qelizat e organismit. Një tjetër rol që kanë proteinat në organism, ato shërbejnë si hormone. Mund të përmendim hormonin insulin, glukagon, që janë hormonet e pankreasit që luajnë rolin e tyre për stabilizimin dhe normalizimin e sasisë së sheqerit në gjak. Proteinat mund të kenë dhe rol ndërtues. Ato ndërtojnë membranën qelizore. Por, mund të ndërtojnë dhe citoskeletin e qelizës, që përbëhet nga fije të holla proteinike. Proteinat ndërtojnë muskujt tanë, ku mund të përmendim proteinën aktinë dhe miozin, që janë dy lloj proteinash të qelizave muskulore përmes të cilave realizohet tkurja muskulore. Po si janë të ndërtuar vargjet polipeptidik në proteinat e qelizave tona? Ato ndërtohen përmes reakcioneve të kondensimit, që ne e dim që janë reakcione që shoqërohen me shkëputjen e molekulave të ujit. Nëse do të kisha një molekul aminoacidi, këtu kemi paraqitur formulën e strukturës së një molekule të një aminoacidi, ku ka grupin karboksilik COOH, grupin aminik NH2 dhe radikalin. Të lidhur me një molekul tjetër aminoacidi, që ka grupin karboksilik COOH, ka grupin aminik NH2, por radikali ndryshon. E kemi shënuar me R1 për ta dalluar nga radikali i aminoacidit tjetër. Kur bashkohen dy aminoacide, shkëputet një molekul uji. Kjo molekul uji shkëputet nga bashkimi i grupit OH të grupit karboksilik të njërit aminoacid me atomin e hidrogenit të grupit aminik të aminoacidit tjetër. Kështu, produkti që formohet është një dipeptid. Ai përmban dy aminoacide dhe kjo që ne kemi shënuar me kuadrat është lidhja peptidike. Lidhja CONH, që është një lidhje që sigurohet nga një reakcion kondensimi, nga shkëputja e molekulës së ujit që është paraqitur në fund të reakcionit. Një tjetër makromolekule qelizës janë edhe acidet nukleike. Vetë emri tregon, këto acide ndodhen në bërthamën e qelizave të gjallësave bimore apo shtazore. Acidet nukleike janë dy llojesh, ADN dhe ARN. Le të fillojmë fillimisht studimin me ADN. Emri i saj, acidi dezoksiribonukleik. Elementët kimik që përmbajnë këto acide në molekulën e tyre janë karbon, hidrogen, oksigjen, azot dhe fosfor. Monomerët ose njësit ndërtuese të acideve nukleike quhen nukleotidet. Vetë një nukleotid ka tre pjesë përbërëse, që janë grupi fosfat, që shënohet me P dhe që është një mbetje e acidit fosforik. Ky grup lidhet me një molekul sheqeri me 5 atome karboni, prandaj e kemi bërë me 5 këndësh dhe e kemi shënuar C5. Dhe përbërësi i tretë është një molekul e azotuar që quhet baza e azotuar. Në varësi se të cilës molekule janë nukleotidet, nëse janë të ARN-s apo të ADN-s, ne themi ndryshon molekula e sheqerit në to dhe baza e azotuar.
Nëse nukleotidet janë të ADN-s, sheqeri quhet sheqeri dezoksiribosë. Nëse nukleotidet janë të ARN-s, sheqeri quhet ribozë, sepse dhe vet ARN-ja quhet acid ribonukleik. Baza azotuar në nukleotidet e ADN-s mund të jetë një nga këto katër baza, ose adenin që shënohet me A, ose timin që shënohet me T, ose guanin që shënohet me G, ose citozin që shënohet me C. Nëse nukleotidet janë të ARN-s, atëherë në vend të bazës azotuar timin vendoset baza e azotuar uracil, që shënohet me U. Cili është roli i ADN-s në qelizë? ADN-ja është molekula që përcakton, ruan dhe trashëgon materialin gjenetik. Ajo përmban gjenet të cilat përgjigjen për tiparet e çdo organizmi të gjallë. Si është e ndërtuar molekula e ADN-s? Molekula e ADN-s përbëhet nga dy vargje, të cilët përdridhen në formën e një heliksi të dyfisht. Në gjatësinë e çdo vargu janë vendosur nukleotidet, ku ato lidhen midis tyre, duke lidhur grupi fosfat të një nukleotidi me sheqerin e nukleotidit pasardhës. Ndërsa, dy vargjet me njëri tjetrin lidhen me lidhje hidrogjenore. Nukleotidet në vargjet e ADN-s nuk lidhen në mënyrë të çfarëdoshme, por lidhen sipas një parimi që quhet parimi i përplotësimit ose komplementaritetit. Ky parim thotë, gjithmonë përball adeninës vendoset timina në vargun tjetër të ADN-s dhe përball guaninës vendoset citozina dhe anasjeltas. Përball timinës vendoset adenina dhe përball citozinës vendoset guanina. Dy vargjet ne tham që lidhen me lidhje hidrogjenore, por midis adeninës dhe timinës ka dy lidhje hidrogjenore. Midis guaninës dhe citozinës ka tre lidhje hidrogjenore, që është një lidhje jo shumë e fortë. Ndërkohë që ne dim që në një molekulë ADN-je sasia e adeninave është e barabartë me sasinë e timinave, ndërsa sasia e guaninave është e barabartë me sasinë e citozinave.